creatoare de subiecte. Presidentia Kosovës Vjosa Osmani ka uruar presidentin e ri të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump. Sipas ai, Shqipëria mbetet partneri i palëkundur dhe aliati i domosdoshëm i Kosovës. Mezi pres të punoj me administratën e re për të theluar më tej lidhjen tonë unike me aleancën strategjike. Zoti e bekoft Amerikën, lidere në botës së lirë. Kryeministri Kurti në urimin e tij thotë se pret me padurim bashkëpunimin me administratën Trump. Urime president Donald Trump në fitoren tuaj elektorale. Shëbaja është alat kyç, mike dhe partner e Kosovës dhe pres me padurim të punojmë së bashku për përparim dhe paqe. Bashkëpunim pret edhe deputeti i partisë në pushtet, Enver Haliti. Është politika zyrtare e Shteteve Bashkuara të Amerikës në raport me Kosovën, që deri më tani ka qenë shumë e drejtë, stabile dhe përkrahëse, kështu që presim edhe në të ardhmen që të kemi një mbështetje dhe një përkrahje nga Shteteve Bashkuara të Amerikës për procesin tonë. Presidentin amerikan e kanë uruar edhe krerët e partive politike opozitare.